Këtyre 12 ditëve për konstituimin e kuvendit, a qëndrojnë zërat se vetëvendosja dhe Partia Demokratike e Kosovës do të arrijë marrëveshje për bashkëqeverisje, apo zgjedhjet janë opsioni vetëm pas këtij vendimi të gjykatës? Gjitha këto sot do t'i komentojmë së bashku me Engelbert Zefaj. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Gonxhe. Ardian Gaxheri, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, kënaqësi. Në lidhje direkte kemi Afërdita Maliqe. Mirëmëngjes, Afërdita. Mirëmëngjes edhe juve. Po ashtu kemi dhe Sadri Kortoqi, mirëmëngjese. Në fakt ta kemi vetëm pas pak, po shpresojmë që të arrijmë të lidhemi me të. Po nisim këtu nga studio, Engelbert, si po e shihni situatën aktuale që e ka krijuar gjykata kushtetuese me këtë opsionin 12 ditor për ta konstituar kuvendin e Kosovës dhe krijuar institucionet? E përshoj situatën kështu që pa dashje, gjykata kushtetuese, domethënë po bëhet pjesë e politikës. Po kjo nuk është që po dën, po situata është duke e kriju kështu që gjykata kushtetuese është duke rshit në politikë, sepse politika është duke e tërheqë gjykatën brenda. Domethënë tash që shohim që zgjedhjet janë me 12 tetor, gjykata kushtetuese e dha vendimin, por që ai do të hyjë në fuqi vetëm pas që të publikohet në gazetën zyrtare. Po. Edhe kjo krejt ashtu po të asocion me ato që do të përfundojnë zgjedhjet lokale me 12 tetor, edhe dikun në mes të balotazhit do të kemi edhe një vendim përfundimtar të gjykatës ku do të jep interpretimet e vendimit, pra ku do të jep interpretime, besoj edhe urdhra se si të veprohet tutje. E unë duke parë natyrën e gjykatës kushtetuese, prapë mendoj që urdhrat e gjykatës kushtetuese do të jenë modeste. Po do të kthehemi pas pak sepse do ta rregullojmë pak mikrofonin. Ndërka që vazhdojmë me Ardianin. Ardian, 12 ditë apo më shumë se 12 ditë? Sepse ende zyrtarisht nuk ka filluar numërimi këtij 12 ditësh. Pavarësisht si 12, si 15, nuk ka shumë rëndësi, ne jemi mbllokuar që 6-7 muaj ditë. Edhe gjykata kushtetuese me vendimet e saj ka treguar pjekurisht shtetërore duke ju dhënë kohë subjekteve politike që të gjejnë vullnet politik, sepse pa vullnet politik kjo është e qartë që nuk konstituohet kuvendi, nuk krijohet qeveria vetëm përmes vullnetit politik, përmes bashkëpunimit dhe koalicioneve të ndryshme qeverisëse, atëherë mund të kemi një kuvend të konstituuar dhe gjykata kushtetuese nuk është institucioni i cili krijon ose konstituon kuvende, krijon qeveri, ajo thjesht po elaboron, po eksploron kushtetutën, po tregon që në situata të tilla se çka duhet veprohet tutje. Por pa vullnet politik një gjë e tillë është e vështirë të arrihet, prandaj besoj që edhe këtë vendim të gjykatës kushtetuese lëvizja vetëvendosje prap nuk do e përfill siç nuk i ka përfillur edhe 2 vendimet e kaluara. I kanë mjaftuar dhe masat e Amerikës dhe kritikat që po i bën, pastaj ndoshta edhe vetë presioni i opinionit publik? Nuk besoj sepse zotri Kurti nuk e ka problem punën e shtetit të Kosovës. Problemi vetëm i zotit Kurti është pushteti i tij, që ai të jetë në pushtet. Po, do të ishte kjo një mënyrë që të rikthehej në pushtet nëse do të bënte një marrëveshje me ndonjë prej partive politike? Ky shpreson dhe beson që vetëm i vetëm duhet të qeverisë, sepse është një person autokrat dhe nuk mundet me qeverisë me të tjerët. Ne kemi pas zotrin Kurti në qeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës, ku vetëvendosja doli shumë dobët në qeverisje, ndërkaq për shkak të sukseseve të LDK-s, ata e shkatërruan atë koalicion, edhe pse ishte një koalicion shumë i mirë, në qoftë se do shkonte mirë filli, por megjithatë zotri Kurti e pa të arsyeshme për një deklarim pa domethënie të ministrit asaj kohe të brendshëm që ta prish koalicionin, pra të ministrit Agim Veleu, i cili pa deklaruar në Klan Kosova se duhet të shpallë gjendje e jashtëzakonshme, por megjithatë nuk ishte në diskrecionin e tij, pavarësisht çka deklaron ai, ka mujt me u tejkalua ajo farpune. Qartë. Mirë, Afërdita, e sheh dalë nga kjo situatë me një bashkëqeverisje të lëvizjes vetëvendosje, në këtë rast me Partinë Demokratike ashtu siç apo qarkullojnë dhe zërat? Unë realisht si kam dëgju të zëra që Partia Demokratike dhe vetëvendosja ka mundësi me pas një koalicion, sepse nëse kanë pas interes me pas koalicion,
nuk kanë pas nevojë më na çu deri sa ku jem, sa muj pas zgjedhjeve me 3 vendime të gjykatës kushtetuese dhe jemi as vetë se tim ku qa tutje, kështu që nëse ka pas ndonjë interes, do është më herët me kryp, nuk shoh diçka të tillë që lëvizja vetëvendosje mundet me bashkëpunu me PDK-n edhe anasjelltas, edhe për shkak të deklarimeve të lëvizjes vetëvendosje, që qartë ka thonë që me PDK-n urdhën, për shkak se sipas saj PDK-ja duhet më reformu ende, por edhe për shkak të qëndrimeve të PDK-s, e sidomos vendimet e fundit që kanë ardhur ndaj lëvizjes vetëvendosje, nuk besoj që Partia Demokratike ose një parti tjetër do futet në koalicion pa reformim të Albin Kurtit. Mirë po ishte Partia Demokratike e cila e zgjodhi Dimal Bashën, nëse bashkarisht edhe me disa nga partitë e tjera, AKN, por ata shumica votuan pro Dimal Bashën për kryetar të parlamentit, dhe ndoshta ky mund të jetë një sinjal që mund të arrihet edhe ndonjë marrëveshje tjetër. Është fakt që kanë votuar Dimal Bashën, po tash nëse ndalim dhe citojmë deklaratat e Partisë Demokratike të Kosovës, se ta thanë e votuam Dimal Bashën, se s'dashtu me hangër fjalët e tona, se patën thonë që do votojnë se cilin që nuk ka qenë antar i gabinetit qeveritar. Kjo vetë fakti që këta kanë thënë këtë, nënkupton që ka një vullnet Partia Demokratike, ka një vullnet ndoshta edhe për të bashkëqeverisur me lëvizjen vetëvendosje. Jo, që kjo i bjen që atëra ata s'duhet me unë rasjall të veta për me hi në koalicion me lëvizjen vetëvendosje. Ata kanë vullnet pa me hi në koalicion me partit që vinë nga ish opozita, po se kom pa një vullnet të tillë me hi me lëvizjen vetëvendosje, edhe sidomos pas asaj të fundit që ka ndodhur me vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës karshi Albin Kurtit, unë nuk besoj që PDK merr atë që guxem me hi kur po shihet që jemi në prag të zgjedhjeve dhe kjo mundet edhe me kushtu. Qartë. Angel Bersirshë, e shet Partinë Demokratike që është e gatshme të bashkëqeverisë me lëvizje vetëvendosje, apo e kundërta, nuk dëshiroj të qeverisin, sepse lëvizja vetëvendosje pati thënë dikur që ende nuk është reformuar kjo parti për ta marrur në koalicion, andaj kërkoi Lidhjen Demokratike të qeverisë së bashku. Me u bazun të kalumen këto nuk shoh asnjë shans, asnjë gjasë që me pas bashkëpunim mes këtyre dy partive, po jo vetëm mes këtyre dy partive, domethënë nuk e shoh asnjë gjasë, asnjë mundësi që vetëvendosja Albin Kurti me pas një koalicion me cilën do prej këtyre partive, edhe në këtë rast as me PDK-n. Shto këtu që unë tash kom një bindje të fortë nga kjo që e pam në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë javës së Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, ku Albin Kurti si mbështetës, si kryeminist që përfaqëson një shtet, nuk u prit nga as edhe një përfaqësues i rëndësishëm politik botror, po ajo që ke më rëndësishme, askush nga SHDASH-i, Departamenti i Shtetit, as nga Shtëpia e Bardhë, as nga Pentagoni, askush nuk u taku me Albin Kurtin. Shto këtu që tash i kanë ardhur informatat, na vinë informatat nga burimet e caktuara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që tash i ka një qëndrim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ata asnjëherë nuk do të pranojnë që Albin Kurti të jetë kryeministri i vendit. A mund të vendosin dhe a kanë të drejtë të vendosin Amerikanët se kush mund të jetë kryeministri i Kosovës? Jo, ata nuk dalin me një vendim. Ata nuk dalin me një vendim klasike me thonë zbën Albin Kurti, nesi Amerikan nuk e lejojmë Albin Kurti me të qenë kryeministër. Mirë po ata, sikur që kemi pa që veprojnë edhe me shtetet e tjera, do të thonë ata kanë një farë mënyrë të veprimit politik, që po që ky udhëhes i këtij shteti, ne nuk do ta keni përkrahjen tonë, ne do t'ju kthejmë shpinën, ne nuk jemi më me juve. Ndoshta një farë mënyrë do të bashkëpunojmë edhe me ata që ju i keni janë miq. Sigur se kemi pa lëvizje drejt Serbisë dhe Ose shojnë, do të tash po fillon atje po punohet që të fillojë dialogu strategjik me Serbinë. Pra, e kanë larguar Kosovën për ta nisur me Serbinë. Sinjalet fuqishme për ata që kuptojnë se si funksionon gjeopolitika. Domethënë ty ne këtu presin kryeministrin, nuk e kupton një qytetar i thjeshtë, ndoshta nuk ja ka fare një idenë se si funksionon gjeopolitika. Një qytetar i thjeshtë duhet të ndalet të mendojë, ndoshta nuk jem duke arrit me pa atë pamjen e madhe dhe nuk jem duke kuptuar mirë politikën, edhe të thotë që Albini duhet të jetë duke bërë gabime shumë të mëdha përderisa gjithë bota është duke ja kthyer shpinën. Shto këtu Bashkimin Evropian, për cilët ne jemi edhe gjeografikisht edhe synojmë, aspirojmë me hyrë në Bashkimin Evropian, pra kemi bariera, kemi sanksione, kemi pengesa serioze. Shto këtu Amerikën, e cila është shteti kryesor që e ka kriju këtë subjekt shtetëror që është Kosova, edhe ta kthen shpinën. Do të thotë që kemi mbetur tani në duart e ish opozitës, liderëve të ish opozitës, a është ky momenti që ata të mos bëjnë
bëjnë lojra politike dhe kalkulime, por të marrin iniciativë për të krijuar institucionet? Saktë, tash unë nga partitë që janë në opozitë, LDK, PDK, AK, unë kom prit që s'pari, ata me njerë të reagojnë më fuqishëm në këto shkeljet e kushtetutës që ndodhen tash së fundi. Do me thënë, në 4 nene, kushtetutësia thot që nuk e ndonë marrë veprime, ose janë marrë veprime në kundërshtim me kushtetutën, në konstituimin e kuvendit. Pra, kuvendi e konsideron të konstituar kryesin, përderisa ajo është qartë që është në shkelje në kundërshtim me kushtetutën. Shkelje nuk do të thotë me shkel kushtetutën me 2 kam. Shkelje do me thonë kur ti nuk vepron ose vepron në kundërshtim me ligjet, me normat, me uzimet, me urdhat që ti ka dhënë kushtetucja. E tash, ne kemi në të kalumen bushtetas të cilët për shkelje shumë më të lehta kanë dhënë dorëheqje presidenta, njerëz të rëndësishëm, ministra, kryeministra, kurse këtu kemi shkelje të një pas njëshme dhe shohim që nuk po e kuptojnë. E tash qytetari këtu duhet me reagu dhe me thonë, çfarë udhëhecë që paskim ne, të cilët e shkelin kushtetuesën edhe nuk japin përgjegjësi. Kryetari i parlamentit dënohet 25.000 euro për shpifje, edhe ne prapë me besun këta njerëz të cilët edhe gjykata po i dënon. Atë qytetari duhet me ndalë dhe me mendu më thellë në këtë drejtim. Qytetarët e kanë zgjedhë. Po, ajo në deputet dhe besoj që... Po, qytetari ndoshta thotë e kom bërë një herë këtë gabim, nuk e përsëris. Ka bërë 2-3 herë këtë gabim, nëse është gabim. Ardian, si e she daljen nga kjo blokadë në cilën ndodhemi ne dhe a presit që të reagoj edhe ish opozita? Ish opozita s'ka që ka me reagu, këto e në shkelje kushtetuse, gjykata kushtetuse për mes vendimeve të saj, ka të reguar që kjo qeveri, ose faktikisht deputet televizës vetëvendosje, qoftë Avni Dehari, qoftë ky Dimal Basha, kanë bo shkelje kushtetuse, pra nuk kanë shkuar konform rregullores së kuvendit për të implementuar ato që ju është caktuar, dhe prandaj opozita, që ka mendoj unë, gabimin e vetëm po e bën që nuk proteston ta lejoj kurtin të futet në qeveri. Ata nuk duhet ta lejojnë kurtin të futet në qeveri, sepse kurti është i kundërligjshëm si kryeministër. E kini vendim të gjykatës supreme, por pa pas vendim fare të gjykatës supreme, ne jemi të vetëdijshëm se jetojmë këtu. Nuk ka asnjë lloj ligji në Kosovë që e parashet që i njëjti njeri mund të kryej funksion edhe në ekzekutiv edhe në legjislativ. Është fare e thjeshtë. Ai njeri, zotri Kurti, bashkë me segmentet e tij, kanë uzurpuar qeverinë e Kosovës dhe ka punuar në çdo aspekt në përmbysjen e rendit kushtetues. Prandaj unë kam një kritik shumë të madhe për deputete opozitës, sepse nuk kanë bërë asnjë lloj aktivizmi. Asnjë lloj aktivizmi sipas logjikës dhe asaj që mund të shohim. Pse nuk po bëjnë asnjë aktivizëm ish opozita ndaj Kurtit? Se Gonxhe, kur ka njeri probleme vetën, ka me krejt botën. Edhe këta i kanë problemet e veta, edhe partit... E kanë hallin tek vota? I kanë problemet e veta të brendshme, i kanë hallin se si me urrit, nuk po gjenë mënyra se si me urrit. Në anën tjetër, zotri Kurti ka dështuar në çdo aspekt, por këta të tjerët nuk po arrin mu fuqizu. Tash ndoshta mundemi me supozu që ka qenë dëshpërimi aq i madh në ta, por megjithatë atë dëshpërim duhet m'ia ushëru qytetarëve përmes projekteve të ndryshme, përmes programit të ndryshëm, përmes komunikimit me qytetar, duhet të dalin, të flasin me ta, të diskutojnë se çka është mirë, çka është keq, t'i bindin qytetarët në mënyrë që qytetarët t'ju besojnë këtyre partive tjera. Këta s'po lëvizin fare, këta edhe fushatat apo i sheh, këta po mendojnë që politika është marketing. Këta nuk po kuptojnë, po mdoket sikur mos me kon politikan, sinqerisht, apo mendojnë që fushata o marketing, fushat duhet me dalë non-stop, me u marrë me njerëz, me fuqizu njëri tjetrin, me lidh koalicione, besa që diku thuhet që lidhen, po hala s'kemi pas një koalicion zyrtarisht të lidhum, dhe kështu nuk munden mu fuqizu parti tjera. Është me plotësu këtë që po thotë edhe Ardiani, data ka qenë ditën që me datën 30 do të kemi një deklarim të gjykatës kushtetuese. Unë e kom imagjinu në vetën time që ju si media dhe kamerman të juj, keni me pas a ditë shumë punë që s'keni me pas mbules njerëzve, me mbulu
intervistat, deklaratat... Është ndoshta edhe fushata zgjedhore? Pavarësisht asaj, kjo që po ndodh me mos konstituimin e kuvendit është më e madhe se fushata zgjedhjeve lokale. Unë kom prit që atë ditë kanë me qenë spakut 20 kamerat e LDK-ja, 20 kamerat e PDK-ja, të AK-ja, e të marrë deklarata, do të thotë duke qenë aktiv politikisht, edhe me dhënë mendime, jo me qenë me ndodh para një heshtje, që aty këtu e kemi gjetë nga një deputet që ka marrë guximin me fol diçka. Situata është shumë alarmante me veprime, gjitha partitë, veçanërisht tani po flasim për opozitën, apo me mos veprime, po na tregojnë në farë mënyrë, po i bëjnë qytetarët me besu që gjithçka është normale. Këta sikur po kanë frikë që çka do që ne të flasim, do thotë nuk kam i pëlqy qytetarit, sepse vërtet a dhem, është vërtet. Do thonë kur ne shohim që tash i kemi mbet peng të një liste serbe, kjo është diçka që të dhem, është vërtet. Edhe tash me dalë me thonë para njerëzve që e kemi pru Kosovën këtë situatë, që jemi peng i liste serbe, na pëlqej, s'na pëlqej, është një hidhur që ne do të me përbi. Vete kemi pru situatën dhe në këtë pikë, të gjitha partitë të zemi, e tashi ne duhet të respektojmë vendimin e gjykatës kushtetuese, vendimi i gjykatës kushtetuese nuk pajtona, Engelbert, me këtë konstatim, ne jemi pengi kryenesisë Albin Kurti, jo të listës serbe, sepse kushtetuta e parashet listës serbe. Ma kupto se, unë thash, ta e kanë pru situatën deri këtu që tash na duhet këtë hidhur me pranu. Në kanë pru situatën, jenë lidhë, si thojnë, në lakun e vetë. Ajtë se do dërzohet njëna partije para, dërzohet tjetra partije para, dhe tash jemi lidhë në këtë lakun që halës kemi pa respektu gjykatën kushtetuese ose me shkun zgjedhje. Respektimi gjykatës kushtetuese do të thëtë me votu një nën kryetar nga lista serbe, se ashtu po thëtë vendimi gjykatës kushtetuese. Pavarësisht që këta po e sjellin të në Adrashiqi, po... Në Adrashiqi ka dhënë fjallën e ti. Aja ka dhënë fjallën e ti, edhe është tërhequr, edhe ka thonë edhe vetë që po të votohem unë, është një shkelje kushtetuese. Që aj po i zbaton më mirë se ne... Po, ape kupton ku e kemi pru situatën, do më thonë, ne këtu e kemi lidhë në një këtë lakun tonë jemi lidhë. Afërdita, nëse ke opinion për këtë që ne po flasim këtë në studio? Po pajtona me shumicën atyne që i thanë, se është fakt që lëvizja vetë vendosi ka ba do më thonë një marketing shumë të madhë për vitet të tëra kundër partive tjera, tu i akuzu, tu i demonizu që kanë bashkëpunu në të kaluarën me listën serbe. Dhe tash jemi në një situatë që këto s'po mujnë me dalë për qësaj graci që i ka putë, për shkak se po i frigohen votës, po i frigohen opinionit publik ose ma shkurt njerëzve që i kanë për parti, edhe nuk parin me dalë edhe me votu antarin e listës serbe, sepse thjesht po i frigohen akuzave ose sulmeve që do t'ju vinë nga lëvizja vetë vendosje. Po, apo i frigohen edhe krizave që do t'i prodhojnë këto sanksione që i kemi edhe nga Bashkimi Evropian, njëkohësisht dhe nga Amerika? Apo fokusin e kanë thjesht tek vota e qytetarit? Unë po mendoj që fokusin e kanë veç te vota e qytetarit, përderisa s'ka një zgjim më të madh të partive ish opozitare, unë po mendoj që edhe këto po kalkulojnë me votën e qytetarit, sepse tek i funit edhe na, për shembull si media ose si njerëz që dalin në publik, jemi tu ju ndihmu, tu ju thonë vazhdimisht që partitë ish opozita duhet me bë diçka. Do më thonë, po javë qelim edhe na rrugën, se jemi jo për të qka, po ne jemi të e po ka po shkon vendi, sepse është për një me është e frikshme. Po ne kemi zgjetur ata që ta shojnë nga po shkon vendi, pa marrë parasysh ai kanë marrë shumicën e votave për qeverisur, apo jo, janë deputet kuvendit Kosovës, dhe shumë pak reagim dhe që marrin seriozisht këtë situatë në cilën ndodhemi. Po, për që ata na jemi të frustrum në ta që s'po bojnë kur gjo, që s'po bojnë asë një hapë. Sepse ata do të menojnë ma ndryshe, nuk është vetëm vota e qytetarit prioritet. Okej, ata funksionojnë në bazë vota, mirë, po tash jemi në një situatë kur vendi është keq, sepse ne pam çfarë ndodhi në Amerikë, do të thonë nuk e pranoj askush, sepse nuk e njeh si kryeministër. Kolegu në studio tha se sipas informacioneve Amerika nuk don as me pa kryeministër kur. Tash Amerika nuk thot ty. Kemi raportu për takimet her pas hershme të ambasadës së Amerikës në Kosovë dhe me krerët e ish opozitës, por nuk kemi ndonjë informacion konkret se çfarë ka ndodhur dhe nuk kemi madje as lëvizje. Çka mund të prodhoj kjo? Nuk kemi lëvizje çfarë ka ndodhur atje, sepse nuk janë prononcuar asnjë nga liderët e partive atje që kanë qenë.
Unë për në mënoj që ata është dasht me marrë një mesazh të qartë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pse janë shumë të lexueshme mesazhet, edhe për neve që si kemi qenë ta kemi mesazhet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që nuk po duhem me bashkëpunu me këtë njeri tash, është më i rëndësishëm veni apo individi. Unë mendoj që më i rëndësishëm është veni, sepse për këtë vend janë vrarë mira njerëz, dhe është bërë një sakrifis disa vjeqare rend për me ardhur të një pavarësi e këtij vendi. Tash për një person ose për kapriçet të një personit ne jemi të shku drejt një izolimi të cilin po besoj që na nuk e meritojmë, se në rrethana shumë më të vështira kemi arrit me marr miratimin ose bashkia ndërkombëtare me qenë me neve. Dhe tash në një rrethon ku shtetin e kemi, ligjet i kemi rrugën drejt ka duhet me shku, ne po jemi në regres. Po, shumë kush mund t'i quaj kapriço, mirë po shohim që qytetarët din t'jenë edhe të kënaqur dhe reagojnë si të kënaqur me politikën e Kurtit dhe me këtë kryenësinë që po e quani. Nëse bën edhe një fjali. Po, lutem. Po është edhe kjo është pastaj edhe më e dhimbshme te qytetari, si qysh qytetari të e ditë çka kem kalu na. Dhe më thonë si popull, qëfar kem kalu, dhe qëfar ka bërë ajo Amerikë për neve, që ka qenë hisetari kryesor që ne sot të kemi këtë shtetë, dhe po vazhdojnë me votu dikën që nuk po ta pranon Amerika. Më thonë qytetari do të mu vendjesu, dhe për këtë po thëmë, edhe po pajtona me kolegët e mi, që partitë që vinë nga ish opozita nuk duhet me dalë me folë me qytetarin vetëm përmes marketingut politik dhe përmes fushatave zgjedhore. Me qytetarin duhet me gjetë forma me folë, me komuniku dhe me tregu se që kjo rruga që ka zgjedhë kryeministri në detyrë nuk është ajo e drejta dhe është ajo rruga që po e dëmton vendin. Nëse mjaftu shumë nuk po i arrimi bind mediat ose këtë na që po transmetojmë, atëherë partitë politike duhet me gjetë një mënyrë me bind qytetarin, sepse të kripuni mu personalisht, ma shumë ka njerë po më dhamë qysh një qytetar ose një intelektual po bindet me votu dikon që s'po ta do Amerika. Mu nuk më vynë, kërkush heq. A mendoni që po mungon në opozit një lider tjetër, po aq bindës dhe një figurë sikurse Kurti? Po, kjo është e shije, dhe më thonë, nuk donë shumë koment jo par punës. Kish pas një lider në të nivelit të ashim thaqet, ne kishim pas tjera rezultate dhe tjetër opinion publik, edhe tjetër qasje, edhe tjetër pozicion të Kosovës në nivel ndërkombëtar. Kjo nuk donë koment. Ardian? Apo i mungon opozitës apo partive të tjera një lider, si kurse një figurë që është dhe vetë Albin Kurti? Po, liderët krijohen me kohën, ata nuk dalin me randa ditës si këpurdhat. Kështu që liderët, për shembull, lider mundet me u bo... Mas shiu, që sot të roshi, mos përna dhe nej lider. Duhet edhe pak dini. Për shembull, Memli Krasniqi, Lumir Abdigjiku, ata veç duhet mu fuqizu se të dytë e kanë pozicionin për të udhëhequr, se janë në pozicione udhëheqse të kryetarit. Dhe për të bërë lider, duhet veç mu fuqizu ma shumë. Dhe mu fuqizu ma shumë, duhet me marë masë ma shumë. Masën e merë të dalë të komuniku me njerës, të ju shku në shpinë kof nevoja, me i kalëzu qka është mirë, qka është keq, për shtetin e vetë, për jetën e vetë njeriut. Dhe këta njerëz me gjas e kanë zgjedhur heshtjen ose dështimin e Kurtit në mënyrë që këta të përfitojnë për shtet, po nuk besoj që do të ndodhë ashtu. Unë besoj që të kemi nevoj për një opozitë fuqishme, për njerë se na i hapin syt me gishta nëse është nevoja, sepse ne jemi përgjumur si popull, se mi lodhur edhe moralisht, na ka kam një farë depresioni shosnor, ka të cilësh, veç të lashe, shtrajtimi jetës në çdo aspekt, munges sigurie, munges gjitha gjanave jetike, arsim dopt, shëndetësi, dopt, gjithçka nuk është në rregull në vendin tonë. Dhe prandaj, i kemi ata njerëz aty që i kemi emruar si udhëheqës. Na i kemi votu ata që me na udhëheq drejt një vizioni më të qartë, se për burrat mirë na jemi vetë. Na kem nevojë për njerëz me vizion më të qartë. Jo mi thonë je burri mirë.
Që kemi zakon si popull, pra ndaj, këta njerëz duhet me dalë, me fol me njerëz, me komuniku për dit. Nuk duhet me mendu që janë të tepërt, ose nuk duhet, brej, u ka fut, po mduket frikën palë Albin Kurti, duhet me dalë, me tregu qka është mirë, qka është keq, sepse të ke fundit nuk ka bo asgjë mirë njeriu, për 4 vite. Nuk kanë arrit, paramendo, opozita e Kosovës, ose këto partit ishë opozitore, nuk kanë arrit as një kauz me ngrit, për 4 vjetë shkelje kushtetuse, kriminalitet, korrupcion. Ta në të zezat i ka bo këj njeri këti shteti, këta as njona parti nuk arrit një kauz me ngrit. Kjo është anomali që është të një me besu këtynve. A është neglijenca, a është friga nga votuesit e Albin Kurtit? është komfort zona. është një situatë ku jo vetëm Kosovë, po gjithandej populizmi është në modë. Edhe qka i bjen populizmi, do me thënë ti mi servu popullit ato që a i ka qef me dëgju. Pavarësisht si të jeki situatën keq, unë ty të gjej një kauz, si kur që ka gjetë Albin Kurti, që do thot tash i ne kemi shliru veriun, tash i ne aty kemi ndërtu një urë. E gjenë kauzat të rëshme gjithmonë. Tash i që po marim frymë ma lirshëm, kur situata s'ka qenë ma e mirë, edhe do më thonë e ka kriju një gogol, që është veriu, edhe tash ti me atë gogol manipulon, ka punu shumë. Nëse po e quni ju gogol. Ashtu ka punu në atë pjesë, sepse shumë që situata është më ndryshe. Edhe tash a i zotninja prej Dragashit, a i prej Vërmicës, a i prej Hanit e Lezit, a i prej Kuqishës, a i Rugova, a i prej Jonikut, do më thonë ndikohet nga jeta në Mitrovic, edhe ta garantoj që ata njerëz të që ndikohen për jetës Mitrovic, kur në jetën e vetë nuk e kanë vizitu Mitrovicin. Edhe shumica prej atyre njerëzve ende sot nuk e din që ekzistojnë 2 Mitrovica si komuna, Mitrovica Jugut, Mitrovica Veriut. Do thonë ne po flasim për një grup madh njerëzve, të cilët nuk e njohin situatën e realitet, por besojnë në fjalët që i ka thonë lideri shpirtëror i tyre Albin Kurti. Situata në realitet mund të jetë ndryshe, mund të jenë 2 Mitrovica. Jo, mund të janë 2 Mitrovica, janë 2 kryetarë, është Atiqi në Veri, është Bedri Hamza në Jug, janë 2 kryetarë, janë 2 asambleje edhe këndej, domethënë janë 2 qytete, 2 komuna. Situata në teren mund të jetë më ndryshe, qytetarët janë më të lirshëm për të lëvizur. Qytetarët janë thënë Mitrovica. Në të endë thënë Bashkimi Mitrovicës, sepse Hakim Batiri thëtë të ditën që unë jëmë shah me nonë me atë zotnin aty dhe unë ka me bashku thëtë prapë Mitrovicën, dhe njerëzit besojnë, sepse nuk e njojnë realitetin. Edhe këtu ka rritë, për shama levizja vetëvendosja, ashtë shumë me manipulu, ashtë shumë me hutu popullin, mas foli fjallë tjera, ka rritë me hutu, sa populli ende nuk e një realitetin e veriut. Populli ende nuk e din që në komunat veriore, që janë Zubin Potoku, Leposavici, Zveçani, atje jetohet me 90% janë njerëz edhe ma shumë të komunitetit sërb. Edhe këtë realitet nuk e njohin. Po, do me thonë, për këto fjalë që janë realitet, që për i flasun e tani, me kësat përfundon emisioni, unë do t'i kem një mitëshame aty në postime, sepse ti e foli realitetin, e normal që po flet realitetin. Sepse nuk ju pëlqen dhe jo, nuk është populiste? se është e vërtet e hidhur. E vërtet e hidhur, tashi, qka ndodh? Liderët që janë në opozit nuk kanë guxim ende, se nuk është momentumi, nuk është momenti për me thënë të vërtetën e hidhur se ju kushton me vota. Kurse manipulimin që është populizmi, Albin Kurti e shfrytëzon për mi mbajt ato vota, mi fitu ato vota. Do me thonë është një loj populiste, sikur që ka lujt me kauzën e demarkacionit para disa viteve. A ka përfundu demarkacioni? Sa njerëz i kemi sot që kanë shku, kanë bo ankesa që me thonë më kamet prona në kufinin tjetër. Asë edhe një njeri. Sa institucione kanë shku edhe me thonë që më kamet prona ime në ka malizi. Asë edhe një njeri. Ku met Albin Kurti që ngriti flamurin edhe që sot nuk e mbanat flamur të Qakori. E gjujti flamurin. Ku është populli që sot nuk i kërkon llogari Albin Kurtit, mi thonë, na ke qunë kam me ka 100.000 njerëz me dalë në protesta në shijen në borë edhe pas ka qenë kauze rrajshme. Populli duhet dikush me shku këta lider që po flasim edhe mi tregu popullit me thonë, ju ka mashtru një herë, ju ka mashtru 2 herë, po do mi mashtru edhe 3. herë. A janë mashtruar edhe në të kalumen këtë popull? Pa tjetër, prej Albin Kurtit në vazhdimësi, në se edhe në të kalumen para periudhës Albin Kurtit? Pa në gjë, nuk e në mashtru në të kalumen, sepse ne... A ju ka humë besime në përgjithësi? Jo, nuk kemi mashtru në të kalumen, ngonjën qovë se shojmë me periuda ma të rëndësishme të historisë, ose të historisë fundit të re të Kosovës. Në 99 nuk e në mashtru. Jo, asnjëherë. Ka kushtu me gjak, me sakrifica, me viktima civile, po edhe ushtar, po
po kemi marrë lirin. Po flas tani pas krimit të Ka ardhur 2008-ën, pastaj, po këto kanë shkuar se Ibrahim Rugova e ka lajmëru. Ka thënë spari, ka thënë liri, ka thënë pastaj pavarësi dhe pastaj demokraci. Liria është 99-ën, pavarësia është 2008-ën, demokracia pas 2008-ës se këtej. Do të thonë ne popullin se kemi mashtru, është punu me objektiva. Edhe normal që se cila objektive ka një periudhë vetë kënkohore. Edhe tashi ne mundem më ka për gjana mikro. Ka vjedhaj, ka vjedhaj, ka vjedhaj. Po në aspektin strategjik, si Kosovë, ne kemi arrit lirin, e kemi arrit pavarësin edhe po punohet në demokraci. E tash në demokraci po manipulohet. Këtu po manipulohet, po mashtrohet populli. E kom qartë atë që po e mendoni. Mirë, do të kemi zgjedhje afërdita si pas mendimit tënd, apo ndonjë marrëveshje politike? Jo, tu bazu në situatën që ne kemi pa për ta muje dhe mos bashkëpunimin që kanë pas edhe mos interesimin, se të ke fullit nuk ka interesim as kush me bashkëpunu me as kanë po flasë me lëvizjen vetë vendosje, isha të pashmangshme zgjedhjet e jashtëzakonshme, edhe pse personalisht menoj se në si shtetë qena luks më futë Problemi si me mbridhe që aty? Në zgjedhjet e jashtëzakonshme, po ndoshta e gjojnë mundësin ta do të me gjetë, sepse vendi nuk mundet me met peng vazhdimisht. Presidentja është total pasive në këtë aspekt, bile me ban krahun e populizmit, po... Presidentja është në një linje me Albin Kurti, të më thonë ajo jam ban krahun edhe vepranë si pas interesave të ti, ne e pan edhe vetë presidentën, 2 ditë radhazit doli në një konferencë për media, tu ja mojt lindjen Albin Kurti dhe tu e ataku dhe tu e akuzu në gjykatën kushtetuese, një presidenti që nuk i takon mënyra se si ajo shpreh kohëve të fundit. Pra ka dalë publikisht, deri me tani u munu dyqysh me saju atë mbështetjen që ja ka dhënë Albin Kurtit, në muajin e fundit doli publikisht. Pra kemi një presidente që ka linjen e tina, por të pas parasysh vendin, ne mos harrojmë se dhjetor nuk e di sakt, për do të edhe buxheti më votu, buxheti i shtetit, atëherë nuk e di me çfarë, nuk e njoh procedurë mirë, që ndodh nëse shteti nuk e ka të miratuar buxhetin. Nështë Ardiani është ekonomist dhe din që është tyrë në 1-2 muaj, kanë drejt në i përdor 20% buxhetit. Por shteti mjafton për 2 muaj. Drejt kolapsit, edhe për këtë po them që tu pa që jemi drejt kolapsit, zgjedhjet janë të pashmangshme, do të me gjetë në mënyrën se si do të shkohet zgjedhja, do të ka një marrëveshje politike që të konstituohet kuvendi sa për të marrë vendim që të shkohet zgjedhje, apo si po thjesht po isha të pashmangshme me këta numra dhe me këtë komunikim politik që kanë në kuvend. Po, me këta numra, me këtë komunikim me publikon, edhe nga ish opozita, çfarë mund të arrihet ndonjë rezultat më ndryshe, apo rezultati zgjedhor pas zgjedhjeve mund të jetë i njëjtë? Çfarë mund të prodhojnë zgjedhjet? Po zgjedhjet, unë besoj që në gjatë kohës së fushatës elektorale, partitë politike bashkë me popullatën Kosovë elektrizohen, sepse energjia është ngjitse dhe kur shkojnë ka 10 veta, 20 veta, për shembull prej Prishtinës në një qytet për me bo fushat, ata i tërheqin edhe popullatën që me ungrit, ja u nxit kurreshtin me ungrit, me dëgju, me pa se çka po ofrojnë ata njerëz. Dhe në këtë formë edhe shoqëria zgjohet prej gjumit dhe në qoftë se këta kanë vizion të qartë dhe mënyrë të mirëfillt për t'ju shpjeguar gjërat se si duhet të ndodhin në shtet, atëherë besoj që qytetarët do ta kuptojnë, sepse ne si qytetarë nuk jemi shikues të jetës sonë. Dhe ne e dim, jemi të vetëdijshëm që jetojmë në një shtet përmes vendimeve të qeverisë që na rregullohet ose na prishet jeta. Ne nuk kemi Gjermani ose Amerikë, mos na interesoj kush është kryeministër. Neve na imponohet të merremi të gjithë me politikë, jo që kemi dëshirë. Asnjëri, shumica nuk besoj që kanë dëshirë, po na imponohet. Prandaj ne duhet të shkojmë në zgjedhje. Nuk ka opcion tjetër, kjo po shihet, janë zgjedhjet opcioni i vetëm i cili na ka mbet, janë zgjedhjet sepse partitë ish opozitare nuk po gjejnë forcë e vullnet politik me u bashku në një blok
dhe me kriju qeverin e opozitës, të themi. Në anën tjetër mungesa e vullnetit politik të vetëvendosjes për të bërë koalicione, dhe cila është opcioni. Përveç zgjedhje, ma mirë më shku zgjedhje me ditë që më opozita apo ish opozite, partive të tjera, atë cilët në një periudhë të vështirë nuk kanë krijuar institucione, nuk janë bashkuar për t'i dalë kundër, nëse mund të themi, një partije që është destruktive, si kurse e quajnë shpeshherë lëvizjen vetëvendosje. Populiste, shumë terme të tjera, shumë terme. Në populizmi jena të bosin asgjo, për thonë populorë që, po populizmi është shumë sandikeq. Edhe ka më nga kushtu shumë. Po aja që ka une... Gënjeshtër, njeriu që gënjen i bën krejt zezat. Se njerëzit nuk e kuptojnë populizmin edhe kër ne e përmendim nuk ju bën fort përshtypje kanë krejt opcionet me hi me kërku, ama populizmi është shumë sandikeq për një shoqni. Po aja që ka une po mendoj që ka me qenë përcaktuese është rezultati i zgjedhjeve lokale. Ndoshta në zgjedhjet lokale në qoftë se unë mendoj që po, LDK-ja, sidomos PDK-ja dhe AK-ja kanë me performu mirë, do më thonë kanë me fitu shumë komuna në Kosovë, atëherë ne do ta kemi një humbje të dyfish të vetëvendosjes, sepse në zgjedhjet nacionale vetëvendosja nga 50.02% ra në 42%, edhe është humbje. Pavarësisht që ka dalë partia parë, po është një humbje e madhe, edhe në qoftë se në zgjedhjet lokale do të mbetën këto rezultate që kishte ose do të delë edhe më keq që ka indikacione, atëherë ne do të kemi një trimërim, të themi të këtyre partive që janë në opozit, do të thonë që okej, tash është momenti që ne të dalim edhe të hidhemi në sulm. Sepse përdej tash në këto partit i kemi pa që janë në një status quo, do më thonë kanë qenë ma shumë në mbrojtje se sa në sulm. Kanë pas frikë me sulmu për shkak kundër sulmeve populiste që i ka pas vetëvendosja. Po nëse i referohemi këtyre numrave nga 50 në 42%, dikun rreth 8% brenda 4 viteve. Po, mos harrojmë që në divizia vetëvendosje. Po sa mund, sipas jush, sa ka gjasa që të humbë më shumë përqindje për një periudhë kaq shkurt kohore brenda vitet? Po, sepse kjo politik, megjithatë ka shumë njerëz racional në shoqërinë tonë, po të cilët janë të heshtun. Më thonë që nuk dalin me bosh zhurmë. Pra ju besoni që lëvizja vetëvendosje do të bie në zgjedhjet e ardhshme nëse do të mbahen zgjedhjet qendrore? Me këtë reagim të Shtetet Bashkuara të Amerikës, me sankcionet që i kemi 1,5 miliard nga Bashkimi Evropian, dhe që tash kanë filluar me vrejt, do të thonë të gjitha komunat janë duke e psu, edhe krejt shoqëria civile në Kosovë është duke e vrejt këtë mungesën e sankcionet të Evropës. Këta do të reagojnë sepse s'ka pështim kjo punë, vetëm vonim ka. Do të thonë, ne pas zgjedhjeve ku ka marrë vetëvendosja atë maksimumin e votave që ka shku 50%, kanë pasu zgjedhjet lokale ku i ka dalë vetëm me 4 komuna. Kanë ardhur zgjedhjet nacionale ka rënë në 42%, edhe në këto zgjedhje lokale prap pritet që të humb komuna, pra të jetë humbse në zgjedhje lokale. Shto këtu bojkotin, do të thonë Amerikën edhe Evropën me sanksione, atëherë me të vërtet nuk them gjithë populli, po një pjesë e madhe e popullit do të reflektoj dhe do të reagojë ndryshe. A vërdita mendoni edhe ju njësoj që mund të ketë rënje, apo do të jetë aty rezultati zgjedhor? Në zgjedhjet lokale? Jo, po flas për zgjedhjet qendrore, nëse do të jenë opsioni i fundit dhe i mundshëm për dalë nga kjo krizë. Është fakt se zgjedhjet lokale kanë herë nuk janë shumë barometër se qytetarët shpeshherë din me të befasu, dhe më thonë, po tonë për kandidatën për kryetar, që ati menon që ja zgjidh problemet që i përballet në bazë aditore, dhe nëse ju kujtohet në vitin 2021, në shkurt vetëvendosja pa dalë në 51%, ndërkaq në 8 orë në zgjedhjet lokale vetëvendosja pa arrit me marrë vetëm 4 komuna, dhe më thonë asnjë komunë të madhe. Po flasim për zgjedhjet qendrore, lutem Afrodita, se jemi edhe drejt fundit. Veç dashta me analizu për nejse. Në zgjedhjet nacionale, kudo që marrë, menoj që vetëvendosja ka me pas rënje, dhe ka rënje ka rase kur shojmë sondazhe, ka ra për një periudhë shumë të shkurtër pa tra 5% mas datës 9 shkurt, si pas një sondazhi, tash jemi në 8 orë dhe po besoj që ramjet veç kanë vazhdu, sepse tek i funit qytetarit duhet me mendu dhe duhet me dit me menu, se na si shtet ekzistojnë mendime në Amerikane dhe nuk na vyn dikush që nuk na don Amerika, se s'muj me lëviz për para tash, apo dojmë me lëviz për para si shtet, apo dojmë më këthy mrapa. To janë dy opcionet. Për para si shtet mundimi me ecë me mbështetjen Amerikane.
mrapa mundemi vetëm nëse dojmë pas Albin Kurtin pa mbështetjen amerikane. Jënë dy opcione për të cilat qytetarit duhet me vendosë. Nuk ka rëndësi pasaj cilën parti politike të tjere votan. Me rëndësi është mos me votu dikon që nuk i përshtatët Amerikës. Faleminderit shumë, Afërdita që ke qenë së bashku me ne. Faleminderit edhe juve. Engelbert, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ardian, faleminderit. Faleminderit. Miqdashur, në vazhdim ju pret parashikimi i motit.